48 orë për para zgjedhjeve presidenciale, kandidatët për shtëpinë e bardhë Barack Obama dhe Mitt Romney po përpiqen të fitojnë besimin e të pavendosurve. Të dielën që të dy zhvilluan takime elektorale në ato shtete që ende konsiderohen të lëkundura. Obama ishte në New Hampshire në mëngjes, më pas u udhëtoi drejt Floridas dhe Ohio-s për ta ndjerë në mbrojtje në Colorado. Romney kaloi ditën e fundit të javës në Iowa dhe Virginia, ndërsa më pas vizitoi shtetet e Ohio-s dhe Pennsylvania-s. Në vlerësimin e kandidatit demokrat, zgjedhjet e së martës janë mes dy politikave, e para që të çon vendin drejt recensionit dhe tjetra që e vendos në krye. Në njërin kraj ju keni mundësinë të zgjidhni për atë platformë që shkatroi ekonominë tonë, tha Obama para mbështetësve në Florida. Ose ju mund të më bashkojeni mua për të ndërtuar të ardhmen, duke fokusuar tek rritja klasës së mesme. Ish presidenti Bill Clinton, i cili ishte krah Obamas në New Hampshire, tha se Romney po tenton të ripaketojë të njëjtat ide duke pretenduar se janë të reja. Apo ecim në drejtimin e duhur? Unë jam për presidentin Obama, sepse ai ka qenë një komandant i mirë i përgjithshëm dhe se ai ka bërë një punë të mirë, deklaroi Clinton. Ndërkaq, Obama këmbgulli se e di se si duket ndryshimi dhe se si po kërkon Romney të shesë. Ai këmbgulli se pas 4 vjetësh si president, ende përfaqëson ndryshim të vërtetë në Washington. Ne kemi shkuar shumë larg për të kthyer mbrapsht. Ne kemi shkuar shumë larg dhe nuk mund të lejojmë të përfundojmë zemërthyer. Është koha për të vazhduar të ecim përpara, lëvizoi Obama. Kandidati republikan Mitt Romney nga Ohio theksoi se ka nevojë për votën e tyre që të fitojë shtëpinë e bardhë dhe që republikanët të rimarin Amerikën. Presidenti Obama tha se papunësia do të ishte tani rreth 5.4%. Ne mësuam të prenden se ajo është 7.9%. Çështja në këto zgjedhje shtrohet nëse doni dhe 4 vjet të tjerë si këto 4 vjet e fundit, apo doni të vërtet ndryshim, u shpreh guvernatori i Massachusetts. Sondazhet e opinionit tregojnë se elektorati është pothuajse i ndarë barabar, por një avantazh të lehtë për zotin Obama në shtetet ku gara është më e fortë. Sondazhi më i fundit i realizuar nga rreti e CNN i vendos dy kandidatët kokë më kokë me nga 49% secili.